بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد Jemi në pjesën e tretë të frazës së shtatë të Ibn Ataullahut, ku, po dhe përkujtoj edhe një herë, thot Ibn Ataullahu, mos e vë në dyshim premtimin për shkak se ai nuk është e realizuar. Ma dje edhe nëse kohë e ti është sektuar, sepse ti me këtë dëmton me ndje pretësin tënde, dhe e fik dritën e zemrës tënde. Në mësimin e kaluar e përmendëm se njeriu sa më shumë ta njohë Allahun fuqiplot, aq më shumë është në gjendje që të flijojë për Allahun fuqiplot. Sa më pak ta njohë Allahun xhaleshanuhu, aq më pak është edhe i gatshëm që të flijojë për Allahun fuqiplot. Prandaj, ai që e njeh Allahun fuqiplot, ai mundohet sa më shumë të flijoj në rrugë të Allahut xhaleshanuhu dhe të kuptoj gjërat ashtu si duhet kuptuar. Përmendëm ne edhe disa shembuj, po sot do të përmendim edhe disa lidhur me këtë çështje. Thot mua më kujtohet një rast kur një evlija, dhe më thënë një mik të Allahu xhaleshanuhu, për të cilin mendonim dhe koncentrojshim ne se është mik i Allahut. Ne kërkuam prej ati që ne i tregoj, ne i mundsoj të shohëm kerametet e tij, çfarë keramete ka. Kerame, apo keramet, është, dhe më thënë, Allahu xhaleshanuhu, kur e do dikë edhe ai është miku i Allahut fuqiplot, i dashur i Allahut fuqiplot. Allahu xhaleshanuhu për hir të kontributit dhe dashurisë që ai ka ndaj Allahut xhaleshanuhu i mundson që tek ai të ndodhin disa gjëra që janë binatirore. Po bile ato mund të jenë edhe gjëra të cilat u kanë ndodhur edhe pejgamberëve. Por kur ndodhen gjërat binatirore që i thënë ligjet që ekzistojnë në këtë botë, kur ndodhen te pejgamberët, ato quhen mucize. Mucize, pejgamberi atë e shfaq duke e vërtetuar se ajo është i dërguar i Allahut, për ta vërtetuar si argument për ta dëshmuar se është i dërguar i Allahut. Ndërsa të njerëzit e devotshëm, kjo nuk ndodhën me atë, po ndodhën vetëm për të shfaqë Allahu xhaleshanuhu se është ai mik i Allahut fuqiplot. Dhe personi i tillë nuk mëton një gjë të tillë, apo nuk e thot një gjë të tillë, se atëherë kuptohet ai ma nuk është besimtar. E pra thot ne i tham ati, ai na trego për qerameteve tua çka ke. Thot si. Ai ka desh të jep një shembull atyre. Se njeriu që është evlia i mirë, ai bili i fsheh qerametet që i ka. I fsheh. Apo ki ka desh një mësim tua jep atyre, thot na tha si, a nuk ishini qerametet e mia ju? Thot ne i tham, jo, nuk i shohë. Edhe thot, ajna tha, a nuk më shihni mua se unë eci në sipërfaqen e tokës? Dhe atë, duke mos më shafitur Allahu, dhe kujdestim, ti ndëgjojmë këto fjalë të ti, dhe duke mos lëshuar Allahu xhaleshanuhu ndonjë dënim nga lartë, ndo një meteor, për shembull, për të mbzhduk mua. A nuk është një gjë e tillë
keramet. A kira parasysh. A nuk është në gjë e tillë keramet. Pasi që unë, nëse marrë të analizoj vetën time, unë e meritoj dënimin e Allahut fuqiplot. Nuk i përmbushi kushtet ashtu si duhet dhe nuk e falendroj Allahun fuqiplot si duhet. Pra, ai që ka bo, ka ndjej mangësi në përmbushjen e urdhave të Allahut fuqiplot. Edhe ka ndjej mangësi në falenderimin ndaj nimeteve që Allahu Xhaleshanuhu ja ka dhënë. Pra, me fjalë tjera ki, ka dysh edhe si shembull të uaj e patyre, çka kërkoni për me e qeramet, kur ne, aha, çfarë gjunahe shbëm, në çfarë shoqërie jemi, sa lark Allahu fuqiplot jemi ne. Pra, autori thot, ai nuk i ka thonë këto fjalë, kështu do më thonë më kotë, po ka qeni bindur në këto fjalë, sepse nëse njeriu nuk i përmbush ligjet e Allahut, urdhat e Allahut fuqiplot, dhe nuk është falendërues ndaj nimeteve të Allahut Xhaleshanuhu, dhe bën gabime të ndryshme, ai në fakt është në rrezik të madh. Lidhur me këtë, për të vërtetuar këtë që e ka thonë edhe vetki Evliaja, Allahu fuqiplot në surën El Mulk, ajeti 16, thotë kështu: E amintum men fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. A u garantuat për ati që është në qiell që të mos ju shafit? Ku ju ka thonë? Njerëzi vë Allahu e shafit. Që mos ju shafit, do më thonë, të mos ju lëshoj toka kur të dridhet. Do më thonë, para me ndoni, sa larkë kësa që e thotë Allahu Xhaleshanuhu kura në ina. Ne vazhdimisht e mendojmë se ina ne meritor, se nuk e meritojmë një gjotë të tilë. Allahu Xhaleshanuhu thotë, a u garantuat? Kush va dha atë garantë? Ju bëni gjunahet e mdhaja, nuk i përmbushni urdhat e Allahut fuqiplot, i shfrytëzoni krit në imetet e Allahut, dhe përsëri mbani se Allahu juve u ka hak. A jo, jo, të ndjeni vetën se jeni fajtor. Pastaj vazhdojnë Allahu Xhaleshanuhu thot, e amintum men fis sema'i an yursila alejkum hasiba, fëse të alemune kejfe në dhirë. A u garantuat, thot për ati që është në qiell, të mos lëshoj kundër jush ndonjë stuhi me rebesh gurësh. Në më thonë, Allahu Xhaleshanuhu i thot të fjalë në surën El Mulk, a kina parasysh. Për çfarë arsye? Që të në vendisoj neve se ne nuk duhet të humbim vetën, edhe nuk duhet të tregohen a kryenalt, kryeneq, vetëm se e falim një pesko, vakët në mas falim, edhe për shemëll mundohena në përgjësi, diçka të më thonë zbatojmë, edhe u kry puna. Andërsa, nëse marëm të analizojmë si e kina familjen, qëfa shoqëri e kemi, qëka bëhet në shoqëri tona, ku është dhe për shemëll morali në shoqërin tonë, atë nuk është i qëmë as pak. Allahu Xhaleshanuhu, në më thonë, hidhrohet edhe të shohëm, se për një gjuna që disa mund të bëjnë, edhe pse shumica nuk e bëjnë, po disa nëse e bëjnë, ekziston mundësia që Allahu Xhaleshanuhu t'i përfshi të gjithë me dënim. Po ku është argumenti kësaj? Allahu fuqiplot, thot, wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Dhe ruani nga e keqja, nga dënimi, që nuk i godet vetëm mizorët, por i përfshin edhe njerëzit e mirë.
Sqarimi i kësaj, i këti ajetit kuranor, është një hadith sahih, i vërtet, ku Hazrat Zejnebja e pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i thot, ja Rasulallah, a nahleku wa fina salihun, a na bën helaq, Allahu zëleshanuhu, a na shkatron, a na dënon, Allahu fuqiplot, edhe pse në mesin ton ka njerëz të devotshëm, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha, naam idha kathura al-khabath, po, nëse me të madhe praktikohet imoraliteti. Si thoni, në çfarë gjendje të jemi tash për shembull në shoqërinë tona? Morali jon ku është? Ka shku krejt. Morali islam. Imoraliteti në kulm. Edhe me arte të ndryshme, ha, zhvillohet në shoqërinë tonë. Pra, atëherë, a i pa pas fjalët shumë të mëmë, a i e vliaja? Jo, a i e ka pa, se në çfarë shoqërie jeton? Edhe prandaj, aso përgjigje u ka thonë. Kuptohet si që shifni, edhe kjo është ligji Allahut Xhëleshanu në tokë. Ligji i Allahut. Ja, Allahu fuqiplot këtë ligj e ka praktiku. Dhe këtë regull e ka praktiku në mënirë të ashpër dhe precize, bile edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po bile edhe të qenë aty pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku grimsat e kësaj e kanë përfshi edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e dënimit. E para me ndoni. Nuk në kujtohet neve lufta e Uhudit edhe e Hunenit, ha? Ku e dini, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shigjetarët i caktoi, në rreth 50 vetëve, u dha urdhër dhe u tha, shiqoni, ju në këtë kodrinën dhe qëndroni. Ha? Edhe nuk do të levizni për këtu. Dhe nuk do të lëshoni këtë vend derisa unë të jap leje, të them, se tash mundet. Edhe e normal e caktoj për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njërin për tyre emir, udhëheqës i tyne. Edhe tha, kujdes, ju jeni këtu për të na mbroni shpinën tonë. Pra strategjia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë. Në rregull, kur filloi lufta, çka ndodhi? Nuk shkoi një kohë. Domethënë, pas një kohë shumë të shkurt, Allahu fuqiplot i ndihmoi muslimanët. Edhe muslimanët korën fitore. Ndërsa këta, pasat vetë, shiqojnë prej lartë ato. Edhe muslimanët filluan që ti të bëjnë ato plaçkat e luftës. Nga se mushrikët lanë shumë plaçka dhe kretë pasurit që i kishin i lanë atëj. A, kili parasysh. E tash, këto nga larë që gjojnë, disa filluan t'i mbledhën. A dhe këto që ishin naltë, fillon të bisedojnë, të konsultohen. Ajde, atë të bashkan gjitën edhe ne atyre se lufta përfundoj. Ama e harun se Muhammedi a.s. tha ju të qëndroni këtu, derisa une nuk ju them largohi. Ha? Të ja pleje, këtë harun. Shqyoni, që ka ndodhi? Vëtëm përket, edhe pse lufta përfundoj. Edhe mushrikët ikën, i lanë plashkat e tyre, pasurit e tyre, kret i lanë atëj, edhe, por urdhri i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk shkoj në vend, sepse këta, një grup për atyre nalë, thanë, jo, ne do të shkojmë. Kanë pas lakmi i të marën, në më thanë, për atyre plashkave,
E miri i tyre u tha moni, se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam na tha, derisa un nuk ju jap leje të lëvizni, ju mos lëvizni për këto. Ato tha, jo, pe që lufta përfundoi, u kry puna, ja, mushiket ikën, ne, do më thonë, përfundoi krejt. Moni, se kështu ju e theni urdhën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe këto shku. Kur shkun, Allahu xhaleshanu për të dhënë mësim atyre. Por ki mësim nuk i përfshiu vetëm ata që e lanë vendin atë. Por i përfshiu të gjithë. Të gjithë i përfshiu sa që edhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Para më doni, një gabim, një mos dëgjim i urdhit Allahu xhaleshanu bëri që edhe njerëzit e mirë ti përjetojnë ato, të kjenë pasoja, edhe po bile edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Pra Allahu xhaleshanu për ta dhënë mësimin në mënyrë të rrept edhe precize e bëri që një mundim edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ta përjetoje jo pak, sa që ju thi edhe dhëmbi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam duke luftu. Pse? Se mushikët kur e pan se ai vendi Kodrina atje është mbas shpine të muslimanëve, është lën, ana ato Allahu subhanahu wa futi ative guximin mushikëve, edhe u dulën prej mbas edhe i kapën muslimanët. A kina parasysh. Pra, ja, se pse Allahu xhaleshanuhu e praktikon në mënyrë të prerë dhe me vështërsi dhe me ashpërsi, në më thënë, dënimin e mosbatimit të urdhit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra e shifni, në më thënë, dhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asnjë faj nuk kishte, a kishte ndonjë faj? Shumica e besimtarve, ata të cilët morën pjesë në luftë edhe i mundën mushrikët, normal kanë luftu, ha? Ha? Edhe ata të cilët ndejten atje, se disa ndejten, me bashkë me emirin, por ato i kur shkuun bas, edhe ishin shumë pak, ato ishin shumë mushrikët, edhe i thujen ato. Qëfar faj fa, patër ata? Nuk kanë pas asë një faj. Por, gabimin që e bën një pakicë, e muslimanve dënimin e hanë të gjithë. Pse? Sepse në të njëjtat kushte jetojnë. Pra kjo është edhe një përgjigje ndaj asaj se pse Allahu fuqiplot neve na dënon. Le ti dënojë vetëm ata që bëjnë. Jo, para mendo, nuk ka bërë përjashtim Allahu dhe pse ka qenë pejgamberi aty, para mendo. E ku për hallin ton? Ha? Pra ne thot, a u garantuat që ajë mos ju shafit, kur ju bëni gabim? A e kina parasish. E tash, normal ka jetë kuranor, po që mos zgjaten atepër, a jeti për këtë qështje, fletë dhe më thënë në surën Ale Imran, a jeti një shënë e pas të di. Thot, fletë a jeti vëllë kalë sadaka, kumullahu wa'dahu idh të husune hum, bi idhnihi hatta idha feshiltum, e përshkruan krejtë dhe më thënë se qka ka ndohë. Ajeti kuranor. E tash, autori thot, imagino dhe me ndo me irë, Allahu të më shiroft, dhe bën një krahasim të vogël me zgabimit që bën ata, ha? Edhe gabimeve që bëjmë ne, edhe ki përmendën, po në për gabimet që bën, në për kazermat tona. Ha? Sepse, e dini, ushtari duhet të jetë sa më i devotshëm. E tash, në për kazermat tona, thot botë edhe gati se edhe kufër, nuk falet namazi, ha? Nuk praktikohen urdhat e Allahut xhaleshanuhu. Edhe pastaj ne çka? Kërkojmë ndihmën e Allahut. Pastaj çka thona? Nuk në realizoj Allahu premtimin që ne ka dhënë. A ne halën e kina në halë.
nenukina askund, ha? Me përmbushjen e urdhave të Allahut fuqiplot. Pra Allahu fuqiplot thot e zbatoj këtë liq. Liq e ka Allahu këtë. Jo të pse mos mendoni, mos në mbashtroj, thot se Allahu xhashanuhu në të shofëm ajetet kurare ma poshtë si vin, në më thonë jep afatizon, por nuk haron. Edhe atë e bën normal për mësim. Edhe afatizimin, kur ta afatizon për diçka të bën, gjuna, bën, gjuna, bën, gjuna, edhe nuk sta sjell një bela, ta di se ajo keqo për të i. Ajo keqë nuk është mirë për të i. Se dikush të, unë nuk nasha. Bëj këtë gjuna, bëj atë gjuna, dhe që Allah i nështë ta shumë e mirë, jam unë e zemër me i rekonë. Dhe vazhdimisht këto fjali i përdorim. Jo. Thot, pra bone krasimin, me zgabimit që ata e bon, në krasim me gabimet ne që i bon. Ato vetëm një urdhër të vogël, pse e thyrë, Allahu i ndëshkoj. Ha? Dënimin, edhe pse pastaj i fali Allahu xhashanu. A kina parasysh, i fali përsëri Allahu xhashanu. E ama, në më thënë, nuk shpëtoj për asaj dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Tregohet se në këtë luftë, në më thënë, shumë rëndë të kanë, për besimtarë, se paramendo, te kur mendon se u kri çdo gjë, ha? Edhe fillojnë plaçkat e luftës të marrën, ato vinë për mbas. A fa i kujt? Vetëm i disave. A dhe, jo kretë ato të pëstajet, nuk kanë kundështu, nuk jenë të reqë vetë, kretë ato pëstajet, disa për tine. Ama, Allahu Gjeshanu e sjellë, në më thënë, dënimin të randë, që të jemi të kujdeshëm dhe urnave të Allahu Gjeshanu. Mos haro thot, se me këtë liqë, me këto regula, apo këto regula vlen edhe për zulumqarët, edhe për tiranët, edhe për tiranët, edhe mos të të mbashtroni ajo, se Allahu fuqiplot ua ka mundësu atyre një gjë të tillë. Edhe ti thush, po më erbe, ja, neve nuk në ndihman, ato në dëfrimet më dhoja, për një dëfrimin, në dëfrim tjetër kalojnë. Ja, përsëri, nuk i ka plonë dënimi Allahot. Mos të të mbashtruje kjo. Ja, të cekim, dhe tash, disa ajete kuranore, të cilat flasën dhe jenë shpjegim i kësaj, do më thënë që e thamë. Allahu fuqiplot në surën El-Hijr thot, ajeti 2-3, rubema je vëddu lëdhine kefaru lëu kanu muslimin, dherhum je kulu vë je të mëtta'u, vë julhihimu lë amelu, fësau fe jalemun. Ata që nuk besuan, shpesh her, do të këshin shpesu që të ishin besimtar. Lërja ta, thot Allah u shanu, të dëfrehen, dhe të mendojnë se Allahu fuqiplot ata nuk i dënon. Por, thot, fesau feja alemun, ata në të shohën se qëfar dënimi Allahu Gjeshanu të të jepë atyre. Të shohën, më vonë. Do më thonë, do shta neve në duke të di pak si gjatë, ha? Gjatë. Ajo se neve në duke të gjatë, është dhe se ne nuk e kuptojmë ligjin e Allahut fuqiplot ashtu si duhet. Përmendo, edhe pse Muhamedi a.s. ishte aty, po erdhi dënimi. Akum bet, ne me gjitha ato gabime, edhe përsëri na duket gjatë, shumë gjatë. Pse, edhe kundërshtojmë. Edhe pa ka prej atyre që kundërshtojmë? Ja, për shembull, filon, zullumqari, filoni, aj, kiq, aj. Në më thonë, Allahu nuk reagon. Po ashtu në surën A'raf, ajeti 182, 183, Allahu fuqiplot për sëri, do më thonë, thot, se në stedrijuhum min hajthu la ja'lemun, ndërsa ato që e kundërshtojnë, a dhe e konsiderojnë,
të rreme argumentet tona, ne thot do t'i shpjejmë ata në humbje, në mënyrë graduale. Do thënë, dhe nga dalë. Në mënyrë graduale, dhe atë ka nuk e kuptojnë ata. Dhe kur do t'u vetë dënimi Allahu Xhëleshanu, do t'i jese shumë i rëndë. Pra, të ngjashme me këto ajete kuranore, me këto do më thënë që i përmendëm, kina edhe disa ajete tjera, që flasën do më thënë se Allahu Xhëleshanu nuk i le pa dënim zullumqarët, tiranët, por i afatizon. Pse i afatizon? I afatizon që dënimi i tyre të jetë më ndëshkimi, që dhe ta jep ndaj tyne, të jetë më më i rëndë, edhe më më i dhimshëm, dhe të jetë mësim për ne, të jetë mësim. Më dhe se me konë për shemëll që pak për shemëll bëjë padresi dikush, edhe të i, o Allah, zhduke këtë, edhe kryet puna, a kam si pasle, jo, pa do më thonë, normal, Allah u lëshanu, ligjin e ka, në si përfaqet e tokës, në këtë mënirë. Pra thot, mos haro, se si shtot Allah u lëshanu në disa ajete, me ta unë kalir, një knëllësi, e shkurt, e pakt, dhe pastaj vjen dënimi Allahut fuqiplot. Pra, ja, që ka thotë Allahu Xhëleshanuhu, hatta idha farihu, derisa kur ata u gëzua, të gëzohen, është thonë, e Allahu fuqiplot, thotë atëherë, i kapën me dënimin e ti të fortë. Në më thënë, i kapën duke u gëzu. Disa rëndë është, duke mendu se je në dëfrimin matë mathë, dhe vjen dënimi Allahut fuqiplot. Pra, shkurtimisht, thot, ajo që duhet të kuptojmë, është e se, këta njërës të cilët janë për besimtarë dhe që thonë, se ku janë premtimet të Allahut, të cilët i ka marë përsi për Allahut, pse nuk ne izbaton, pse nuk izbaton dhe këtyre zulumqarve, tiranve, thot, këta njërës i thonë këto fjalë, nga se nuk e njohën mirë Allahu fuqiplot. Dhe nga se atyre u është fik besirja, drita e zemrës atyre. Pra atë që e thot i bën ata Allahin në frazën 7, mos e vë në dyshim premtimin të Allahut për shkak se ai nuk është realizu. Ma dje edhe nëse koha e ti është saktuar, sepse ti me këtë çka bën, ti me këtë e dëmton vetën tënde, me ndjeprehtësinë tënde dhe e fik atë dritën e zemrës tënde. Nuk i shef pastaj gjërat ashtu si duhet dhe si e kërkon Allahu fuqiplot. Pra kjo ishte se i përket të bazon frazës 7, inshallah. Në vim dhe të vazhdojmë me frazën e 8 dhe kështu me radhë. Elhamdulillahi rabbil alamin.